neve kemi një pronë në kësa mil, 365 metrë katror, ku 90 metrë katror të kësaj prone, neve ja kemi dhënë shtetases Mirela Hasanbega me një kontratë 10 vjeçare. Fillimisht, babi, prindrit e mi kanë bizetuar me Arben Hasanbega, që është punojnës policie, për duke qënë sa ati nuk i lejohet që të lidhi kontrata qeraje, për arsye të uniformës që ka, do me thënë nën shkrimi u bën nga ana e zonjës Mirela Hasanbegaj. Çfarë morën këtë trual 90 metra katror familja Hasanbegaj? Këtë trual 90 metra katrore morën që ta shfrytëzonin për gjatë periudhës së verës, do me thënë në lokale dhe restorante. Kjo kontratë është lidhur në vitin 2020 dhe neve kemi rënë dakord që këtë trual që neve kemi dhënë me qira, Mirela Hasanbegaj së bashku me bashkëshortin e saj, të mos e japin me nën qira, por në çfarëdo lloj forme te persona të tretë. Gjithashtu të paguaj drita ujë në kohë dhe pika të tjera të kontratës të cilat dihen normalisht në një kontratë qeraje. Po, në vitin 2022 na është faqur Mari Glen Saka dhe ka treguar që ka rënë dakord me Arbenin dhe me Mirelën që të trual do ta punonte ai, por nipti do ishte, domethënë do punoi nipti Mirelës, jo nipti i vet. Ndërkohë që rezulton që dhe emri Klajon, i cili ju vendosë dhe restorantit në këtë rast, ishte edhe në Saran, i njëti bar me të njëti emër ndodhej edhe në Saran. Na ekstrakti i QKB-s, duke filluar që të shikonim të intereseheshin për Mari Glen Sakën, rezultonte që emri i Mari Glen Sakës kishte të njëjtën adresë me të njëjtën adresën e lokalit që ndodhej në Saran. Dhe normalisht nuk kuptuar që po bëhej një biznes me biznesin ton. Jo, është punuar në emër Benit lokal. Unë thjesht jam mujdisur me Benit sa si ka mundësitë. Po, si ka mundësit, po bie ndesh me kontratën që kemi bërë neve me Benin. Ore, ju po doni t'ja merrni Benin, fisi me Benin, unë i kam dhënë lek, ti marr prap lek, po... Po, shumë bukur. Kam punë unë me hesabet tuaja. Ti më dhe ti po kena një plan, thoje tani, mos të lek tu unë. Po, ti s'ke pse i hed lekët, se do e sqarojmë neve me Benin. Po. Ka dhëm babaj, jo tëm, tëm us majtë ti mua... Si, orë ti s'kam pun fare me ty. Tu jam unë, tu. Do amërsi si jetëm. Për para 2-3 ditësh, Mari Glen Saka, i cili ka marrë me nën qera nga shtetësja Mirela Hasanbegaj dhe bashkëshorti i saj polic Arben Hasanbegaj, ka ardhur është paraqitur pranë në shtëpisë time. Kur vlen të theksohet se një vit më parë më ka kërcënuar me jetën e familjarëve të mi, më ka ushtruar dhunë psikologjike dhe madje edhe më ka ofenduar. Këtë herë erdhi në pronën time dhe normalisht nga një situatë e pakëndshme që kishim më përpara, neve i kërkuam që të largohej. Normalisht ky shtetas nuk po largohej, po kërkonte të ushtronte forcë ndaj neve, dhunë psikologjike, madje edhe në më ushtroi dhe dhunë fizike, e cila mund të vërtet... Fizike? Po. Si vërtetohet? Dhunë fizike, unë kam shenjat të dhunës fizike akoma edhe në krah, ditën e sotme. Ka dhunuar juve? Po. A mo mund janë të dukshme shenjat? A mund na i tregosh edhe mbaj unë këto? Shenjat janë të dukshme, janë tre. Pra ju jeni dhunuar... Jeni tre i qurat, qa ka ndodhë? Thjesht unë i kam vendosur një dorën këtu që të largohet, sepse normalisht është prona ime dhe po bënte rezistencë, dhe shtetasi në fjalë, Mari Glen Saka, më ka kapur nga krau, më ka kapur nga flokët, madje dhe më ka hedhur në tokë. Njoftuam policinë, sa po kemi njoftuar policinë, policia nuk ka ardhur në kohë, inspektori i zonës nuk është paraqitur në atje për neve që neve të jepnim një deklaratë. Sa është vonuar? Mund të them një orë. Dhe pas një ore kur ka ardhur policia, Mari Glen Saka ishte larguar më herët se sa policia. Kanë njoftuar policinë për shkak sepse ka vajtur pala nën kontraktore dhe pala kontraktuese, pra qëra marsja, kanë vajtur atje dhe kanë ushtruar dhunë bi Hatixhes Aliko. Atëherë, pas dhunës, të cilën e ka parë dhe mjeku eksperti ligjor, si dhe shenjat e dhunës janë të dukshme, ka denoncuar në polici. Në momentin që shkoj në polici, Mirelën e lënë jashtë, ndërsa motrës
njërës nga motra Caliko, e fusin në qeli dhe me pretendimin se do t'i japi një deklarat. Ju shkoni për të bërë kallëzim në polici për dhunë dhe mbahet kallëzuesi në qeli? Pikërisht. Ndërko, dhunuesi në Thonjza është jashtë? Është jashtë. Jam i sakt? Pa. Jeni tepër i sakt, kjo duket edhe në pamjet filmike që kam bërë Salikot atje, zonja e Qera Marse është i jashtë dhe po jep denoncimin, ndërkohë që pala Saliko ka denoncuar dhe është brënda në qeli e mbyllur edhe me kyç me pretendimin policia se do t'japi deklaratën. Pas kësaj, motra ime qëndroi për rreth 4 orë në dhomë shoqërimi. Mirela Hasanbegaj qëndronte e lirë, bënte xhiro në komisariatin e Sarandës. Madje edhe Arben Hasanbegaj ka qenë këtu prezent përpara komisariatit të Sarandës. Ditën e nesërme është paraqitur sërish Mariglen Saka. Pas kësaj ndodhje, domethënë është paraqitur sërish Mariglen Saka me Mirela Hasanbegaj në pronën time dhe kanë tentuar forcërisht të hapin kyçin që ne. Edhe pse ishte shpallur kërkim ditën e tretë, ka ardhur Mariglen Saka në ambientet e pronës tuaj përsëri? Po, ka ardhur dhe jeni në gabim, jemi komplet në gabim. Ai është me të mirë, un jam punën time. Un do vi se kam punën time. Ne kemi bërë një kontratë ligjërisht bashkë. Un do vazhdoj punën time. Por unë do vazhdoj punëtime dhe ju është mirë të vazhdoni të ikni. Unë kam punë deri sa të përfundoj kontratën. Pas kësaj, duke qënë se e kisha telefonuar policin sepse Mari Gleni më kishte ardhur në shtëpi përsëri pas një kallëzimi që unë i kisha parë për dhunë fizike, kam telefonuar policin e shtetit, policia e shtetit direkt sa po ka ardhur, ka marrë Mirela Hasanbegaj në pyetje dhe jo mua. E gjitha kjo është me video. Policia duke qënë se mbështet palën e cila është Qera Marse, me qënë se ka mbështetje nga ana e familjarëve të saj që punojnë aty, i kaluar kompetenca duke shkelur edhe ligjin më shumë se sa ç'duhet. Tash unë thirrja ime është që t'i bëjmë thirrje edhe ministrit edhe kujdo tjetër që ne kjo është policia që duam, ne e duam këtë polici. Le të sillen ashtu siç duhet me qytetarët, sepse kjo është gjëja primare, minimale, nuk po kërkojmë shumë besoj. Kjo është edhe gjëja që unë dua jo vetëm për rastin në fjalë, po për gjithë kënd që ka një të drejtë edhe që duhet ta zgjidhi tek ata. Alo. Përshëndetje zonja Hasanbegaj, si jeni? Mirë, faleminderit, më thuaj. Gence Angjëllar, jam gazetari emisionit Stop. Po, urdhë. Si jeni? Në lidhje me konfliktin që keni me familjen Saliko në Ksamil. Po, ja. Po, ne kemi trajtuar një si rast dhe do doja t'ju pyese sepse konflikti po ripërsëritet përsëri. Ja keni dhënë një nën kontraktori me qira që është Mariglen Saka. Unë atyre njerëzve nuk ua kam marrë me zor, po kam bërë kontratë. E kuptoj, këtë e kuptuam dhe ne. Nuk ja morë me zor, vut 1.6 që nuk duhet të shkelur. E shkela, po e shkela. I prezantoj gjykatës. Siç po i drejtohem unë gjykatës për të gjitha shkeljet që ato më kanë bërë, thoni me historira, me prallat. Po jo prallat, jo se dhe nipti i atij biznesi në Ksamil mban niptin e Mariglen Sakës zonjë. Dhe si mundet biznesi juaj të mbajë niptin e punonjësit? Kto janë pra faktet, zonja Mirela? Unë jam drejtuar gjykatës. E kuptoj pra e, kur nuk ke argument je drejtuar gjykatës. Të falenderoj shumë gjithë të mirat. Se cili ti drejton gjykatës? Patjetër, po. Me dy standarde, kur ju bët një denoncim për Mariglen Sakon që ishte në pronën tuaj, pra ju ka dhunuar si që po deklaroni, nuk u shoqërua ky person. Kurse të nesmen, kur erdi Mirela bashkë me Arbenin, që ju a keni dhënë me qira këtë pronë, por që si pas gjitha të që ne kemi publikuar kjo kontratë të të prishe se nuk është respektuar, juve ju shoqërua në komisariat? Po. Jam i sakt? Po, shumë i sakt. Po jo mos shoqërot, ti s'ke pse shoqëron. Do vim vet. Do vim vet. Po jam. Po flas me avokatën. Po shkruaj të vi avokati ai jam. Avokati ai. Tani lutem shumë. Unë kam urdhër, e do ta ekzekutoj urdhrin do apo do ti do vesh me. Shi, po ç'a bëni kështu, se s'është lësh me fare, prisi po flet me avokatën. Bravo. Ato do vim vet. Do vim vet. Po do vim vet. Do vim vet. Do vim prap. Ore, do vim vet! Do vim vet, kash! Jam vet, hajde. Hajde, dhe ti tjetra. Mos ta detyro të lutem, unë jam për të zbatuar urdhrat. Kjo është policia që duam.
Kodi procedurës penale parashikon qartë që unë nuk munden të shoqërojmë në stacionin e policisë kur unë nuk kam përmbushur një detyrim kontraktor. Si ka mundësi që policia e Sarandës i bëka këto gjëra? Apo se është Harben Hasanbegaj ai, edhe është punonjës policie i Kuçovës, që ka shkuar në Kuçov tani, edhe po na bën neve presion psikologjikisht neve si familje. Se kuptoj domethënë çfarë po bën policia e shtetit këtu? Ku është policia e shtetit? Unë dhunojmë në pronën time policia e shtetit smerka masa. Çfarë është normal? Është normale kjo gjë?